Vazhdoj me klasën e 12, gjimnazi shoqëror gjysor, ushtrimi limiti funksionit. Në orën e kaluar kemi shpjeguar limitet e vargjeve, dhe aty kemi pasë që vargjet të cilat janë konvergjente kanë limite, pra i përafrohen vazhdimisht një numër dhe nuk e te i kalojnë atë numër, që është ai kufiri sipër mos e i poshtëm. Ndërsa të limiti funksionit, e dini se funksioni nëse paraqitet në mbështin koordinativ këndrejt x, y, atëra e është një vi. Mund tjetë e lëkuar, mund tjetë e drejt, ose pozita tjera, radh, varet prej funksionit se si është dhënë. Dhe ato vija që janë funksione, ka raste kur parafrohen vazhdimisht një vije tjetër. Të çfarë dashmë në këtë rast, kjo vijë i parafrohet vazhdimisht poshtit x, i parafrohet majtas. Prandaj mund të themi se ky bosht është limiti i kësaj vije. Sepse vazhdimisht i parafrohet poshtit x, por asnjëherë nuk e tej kalon, nuk del nën poshtin x. Si që shini këto në detyrën e parë. Të gjendët limiti i funksionit 2 në fuqin x, kur x i tenton në minus pa fundësi. Nëse x është ne, 2 në fuqin ne, është 2. Epsiloni është 2. Nëse x është 2, 2 në fuqin 2, është 4. Sëpse 2 rë 2, 4. Atër ypsiloni është 4. 1, 2, 3, 4. Këtu është ypsiloni. Nëse x është 2, ypsiloni është 4. Nëse x është 0, 2 në fuqin 0 është 1. Sëpse gjithë numër në fuqin 0 është gjithmonë 1. Pra nëse x është 0, y-loni në këtë vijë do të jetë 1. Këtu ishte y-loni 2. Këtu është y-loni 1. Këtu është y-loni 4. Nëse x është minus 1, tash nga vlerat negative i kam shënu, i keni nëse x është minus 1, 2 në fuqin minus 1, është 1 thy për 2 në fuqin 1. Kjo është, çdo numër në fuqin 1 është po ai numër 1 thy për 2. 1 pjesë 2 për 2 është 0.50. Ose 0.5. Nëse x është minus 2, atër 2 në fuqin minus 2 është 1 thy për 2 në fuqin 2. Sepse kemi thonë eksponentat e fuqit që kanë eksponente negativ, shënohen me vlerë reciproke, sepse emrusi sa janë 1 dhe ndrojnë vendet. Reciproke dhe eksponenti bëhet pozitiv. Dhe 2 në fuqin 2 është 4. 1 pjesë 2 për 4, 0.25. E po ishini këto në grafik, nëse x është minus 1, y-loni është 0.50. Nëse x është minus 2, y-loni është 0.25. E kështu më radhë. Pra duke ra në vlera negative x, y-loni vazhdimisht zvoglohet. Nëse x është minus 3, 2 në fuqin minus 3 është 1 thy për 2 në fuqin 3 pozitiv. Pra heket minusi, merret vlera reciproke. Kjo është rregulla vetive të fuqive. 2 në fuqin 3 është 8. 2 herë 2 herë 2. 8. 1 pjesë 2 për 8 është parafërsisht 0.12. Pra
x të më radhë, nëse x është minus pafundësi, këto minus pafundësi, 2 në fuqin minus pafundësi, dhe tëtë miliarda, miliarda e tjera mës, marëm numra konkret, atër rezultati do tjetë 0. Pse do tjetë 0? Se për x minus 1 ishte 0.50, për x minus 2 u zvuglu 0.25, u zvuglu për x minus 3 zvuglu të dhe më shumë 0.12. Nëse x e o minus 4, ypsiloni zvuglu të dhe më shumë, dhe nëse x është pafundësi, minus pafundësi, ypsiloni bëhet 0. Prandaj, limiti i x në i funksionit x në fuqin 2 në fuqin x, kur x e tenton në minus pafundësi, është 0. Për shkak të kësaj që e shpjegoj. Sepse, kjo lakore, kur x i merë vlera negative vazhdimisht, funksioni zvuglot, ishte funksioni 4, ishte funksioni 2, pastaj ishte 1, pastaj ishte 0.50, pastaj ishte 0.25, 0.12, e kështu më radhë, sa më shumë që x i merë vlera negative, y-i bjen poshtë. Detyra 2. Nëse kemi një limit të një funksioni 2x plus 7, thuj për x në 4 plus 8, kur x e tenton në 2, sa është e vlerë? Në këtë rast të ky funksion, dalimin peshini, këtu ishte x e tenton në minus pa funksi, këtu x e tenton në vlerë konkrete 2. Në këtë rast e provon x e në zëvëndësën 2, ku ki x, 2, 2 her 2, 2 në 4 plus 8. Dhe nëse nuk krijohet parregullsi, atëherë zgjidhja e asaj detyre është ajo formë. 2, kur x-i tenton në 2, 2 her 2, se këtu në mes x-it dhe 2-shit ka shumë zim, 2 her 2, 2 në fuqin 2, plus 8. Lartë e kemë plus 7, 2 her 2, 4, 2 në fuqin 2 është 4, sepse 2 her 2. Këto japin 11, këto 12. I pjestojmë dhe fitojmë 0.92. Nëse kur ta zëvëndësojsh në ndonjë detyrë tjetër, x-in me këtë vlerën që e jepë, x-i tenton në atë vlerë. Këtun, nëse del pjestim për 0, për shumë që kjo vlera poshtë po të bëhe i 0, por nuk o bëhe 0, sa o bëhe 12. Po të bëhe i 0, atër nuk është në regull ajo forme zgjidhjes. Ndut me gjithë forma tjera në ato raste, sepse pjestimi me 0 nuk është i lejuar. Detyra 3. Të gjendet limiti funksionit x në 4 minus 1, thuj për x minus 1. E të kjo detyrë, nëse x-in e lejoj me marrë vlerë 1, që ka bëhot? Në vend x-it 1. 1 në 4 minus 1, thuj për 1 minus 1. 1 minus 1 është 0, edhe 1 minus 1 është 0. E me që këtu poshtë ka dalë vlera 0, poshtë nuk lejohet, për lartë nuk e prish zgjidhjen. Me që poshtë ka dalë 0, atër pjestimi me 0 nuk është i mundur, atër duhet të veprojmë në një form tjetër. Pra, të kjo detyra 3, nuk mund të veprojmë sikur të detyra 2, që e zgjidhëm e parë. Atër veprojmë këtë formë x bars, e dim se
kemi një formul a në 4 minus b në 4 është barabart me a minus b r a plus b. Dhe këtë formul e zbatojmë këtu. Në vend këti numërit 1 mund të shënojmë 1 në 4. Sepse 1 në 4 është 1 her 1. 1 her 1 është 1. Pra njëjtë është si të shkrujmë 1, si kur të shkrujmë 1 në 4. Atëre, shikojmë këtë formulën në vend të a se kemi x, në vend b se kemi 1. Prandaj mund të shkrujmë x minus 1 her x plus 1 dhe largohen 4-orët. X minus 1 her x plus 1, tani këtu s'kemi 4-orë. Po është e përshkrujmë, x minus 1 me x minus 1 thjeshtohet dhe lartë mbetet x plus 1. Po është kam betë që s'ka nevoj të shkruat thypër 1. Tani e lejojmë x-en me marrë vlerë 1. Si kur këto që nuk në dha mundësi pjesëtimi me 0. 1 plus 1 është 2. Dhe numëri 2 është limiti i këti funksioni këto. Ndështë a kjo ka dhe limite tjera, por në këtë detyr kërkohet të gjendët limiti kur x-i të të në një. Detyra 4. Sa është limiti i funksionit x në 4 minus 4 thy për x minus 2 kur x i të në të në 2? Nëse këtu e lejon x-en me marrë vlerë 2, do të kishit 2 minus 2. 2 minus 2 është 0, nuk lejot pjesëtimi me 0. Prandaj duhet të përdorim këtë formulën. Në vend numërit 4 e shkrym 2 në 4, sepse 2 në 4 është 2 her 2, 4. Dhe arrim të zbatueshmëria e kësaj. Në vend të x-it e keni, në vend të a-s e keni x, në vend b-s e keni 2. Atër është x minus 2 her x plus 2. X minus 2 her x plus 2. Po është e përsërisim, x minus 2. X minus 2 me x minus 2 thjeshtot, betet x plus 2. Dhe tani e lejojmë x-en me marrë vlerë 2, sepse nuk krijohet pjesëtimi pjesëtu për 0. 2 plus 2, në vend x-it 2 e kemi, sepse x-it në të në 2, është 4. Kjo është zgjidhja e kësaj detyre. Detyra 5. Të gjendet limiti i funksionit 2 minus rënja 4 e x, 2 për 4 minus x, kur x e të ndonë në 4. Nëse e lejon x-en me marrë vlerë 4, dhe të krijohet 4 minus 4. 4 minus 4 është 0, pra dhe të kemi 0 në emrus, që nuk është e lejuar pjesëtimi me 0. Atër duhet dhe projmë ndryshe. Të kjo rast, me që poshtë nuk ka 4-orë, si kur në detyrat a më pashme, pra nuk mund të përdorim këtë formulen fillimisht, sepse nuk kemi 4-orë, tuk ishte 4-orë, 4-orë. Atërë, kemi drejt të shumëzojmë lartë dhe poshtë thysin me një numër të njëjtë. Shemë nëse e ki 2 e 7, ki drejt me shumëzu lartë e poshtë me 3. Shumëzën me 3, për shemë dhe zgjërën thysën, dhe bët 6 e 21. E këtu të kjo thysë, për shumëzoj lartë e poshtë me 2 plus rënja 4 x-it. Do të dhe poshtë me të njëjtën vlerë. Nëse kjo ishte 2 plus rënja 4 x-it, edhe poshtë 2 plus rënja 4 x-it, shumë zem. E tani, shikojmë këtë formulen, por shikojmë anës jeltës, prej anës tjaltë në të majtë. E dim se a minus b, kur shumë zot me a plus b, është a në 4 minus b në 4. Ja, shiko këto.
A minus B. Kurşumuzu atma A plus B. Aştı A ne kadar olur, minus B ne kadar olur. Bazlık say formüle. Dersa poşt i përshkrujmë sigurisht. Dyne katror është 4. Rënja katrore me katrorin thjeshtohen, sepse janë veprime të kundërta, mbetet x-i. Dhe këto x 4 minus x me 4 minus x thjeshtohen dhe mbetet lart 1. Sepse 4 minus x të 4 minus x përmbahet 1 herë. Poshtë mbetet 2 plus rënja katrore x. 2 plus rënja katrore x. E tani e lejojmë x-in me marrë vlerë 4. Nëse nuk na del poshtë e mbrojtësi 0. 2 plus rënja katrore në vend të x-it 4. Sepse x-it të ndonë në 4. Rënja katrore 4 qëtë është 2. 2 plus 2. 2 plus 2 është 4. 1 thy për 4. 1 pjesëtim për 4 është 0.25. Pra limiti i këtij funksioni, kur x-i tenton në 4, është 0.25. Dhe të të ypsiloni tenton në 0.25. Në atë vij i prafrohet e lagore aktiv funksioni. Detyra 6. Të gjendet limiti i funksionit x në 4 minus 2x minus 15 thy për x plus 3 kur x i tenton në minus 3. Edhe këto nëse lejojmë x me marrë vlerë minus 3, atëherë do të kemi minus 3 plus 3. Minus 3 plus 3 është 0. Dhe nuk lejohet që në emros apo poshtë thyrsës të del në lira 0. E që të largohemi nga kjo parregullsi, do të veprojmë ndryshë, ose me këtë formë, ose në forma tjera. Me që këtu kemi një ekuacion kuadratik, nuk mund të kalojmë në zbatu shmërinë e kësaj formule. Do shta mund të kalojnë, por do të mendore gjatë dhe vështirë që arrita ja. Prandaj, e dim se funksioni e kuadratik ax në 4 plus bx plus c është i barabart me vlerën a, këtë numër e përsërisim këtu, x minus x1 her x minus x2. Pra, zgjidhjet e ti i zëvëndësën këto. Atëherë fillojmë zgjidhjen e këti ekuacioni. X1 dyshi barës, formula për me zgjidhë ekuacionet kuadratike të plota dhe të mangëta është kjo minus p plus minus rënja 4 bën e 4 minus 4 her a her c thy për 2 her a barës. Në vend ta se kemi një, sepse është 1 her x në 4, a her x në 4, në vend bës e kemi minus 2, dhe në vend cës e kemi minus 15. Zëvëndësojmë këto vlerët. Ku ki a, kemi zëvëndësu 1, ku ki b, kemi zëvëndësu minus 2, ku ki c, kemi zëvëndësu minus 15. Minus, sa është bëja? Bëja minus 2, edhe i minus këto, minus her minus plus, pozitiv 2. Pra këto është pozitiv 2, sepse minus her minus plus. Një minus ishte i formulës, një minus ishte i detyres. Plus minus rënja 4, bën 4, minus 2, që në 4 është pozitiv 4. Minus 4 her a her c. 4 her 1 her minus 15. 4 her 1 4 her minus 15 është minus 60. Edhe i minus këtu, minus her minus plus, plus 60. Këtu japin 64, dhe rënja 4 e 64 është 8.
Pra he këtë rënja këtë rënja bëtë 8, sepse 8 er 8, 6 dhe 4. Atër x një ishë është 8 plus 2, thuj për 2, x 2 ishë është 8, 2 minus 8, thuj për 2. Pra x një ishë 8 plus 2, 10, pjesëtim për 2 është 5. X 2 ishë 2 minus 8, 6, minus 6, sepse negative ka më tepër. 2 minus 8 është minus 6. Minus 6 pjestim për 2 e minus 3. Pra x1 ishe e minus 5, x2 ishe e minus 3. E zëvëndësojmë këto. X1 ishe 5, x2 ishe minus 3. Këto zëvëndësojmë 5, këto minus 3. Edhe i minus ishte, bot minus e minus plus. E në vend ta se kemi 1, sepse këto një 1. Pra, e shkrujmë këtë barazim, konkretisht këta, e shkrujmë këto baraz, në vend ta se kemi një, s'ka nevoj mu shkru këto një, x minus x njim, x minus 5, her x minus x2 shë minus 3x, edhe i minus këto, edhe i minus në formullë, plus 3. Pra, kjo shprejhje, është njësoj me këtë shprejhje. Sepse nëse i shumëzën i këto, e para shumëzën paren, e para shumëzën dytën, e dytat paren, e dytat dytën, duke i rujtur, duke pasur kujdes të shumëzimet e shenja, o fillimisht pastaj shumëzimet e numrave, dhe i kryni veprimet e mbledhjes, do të fitoni këtë shprejhje këto. Prandaj, nëse kjo është vetë kjo, atër këtu lartë, ku kemi këta, dhe të zëvëndësojmë këtë pjesë. X4 minus 2, x minus 15, është e barabart limit, në vend të kësaj lartë e shkrujmë x minus 5, x plus 3, sepse e gjetëm këtu, po është e përsërisim. Dhe tani x plus 3 me x plus 3 thjeshtonë, mbetet vetëm x minus 5. E lejojmë x-in me marrë vlerën minus 3. Minus 3 minus 5 është minus 8. Pra limiti i këti funksioni kur x-e të ndonë e minus 3 është minus 8, y-i të ndonë e minus 8. Në të ndonë në vijen y-barës me minus 8.